Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslimen kathira. E falendrojmë Allahun të baraka wa ta'ala, i dërgojmë salavat dhe selam e pejgamberit ton të dashur Muhammedit a.s. Të ndëruar vëzër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Las e lusim Allahun gjelle wa ala që në këto qaste të bekuara nga kjo natë, bekuar nga nata e kadrit, inshallah Allahu, të mos na privoj prej mirësive dhe begative të kësaj nate. Me të vërtet, konsiderohet njëri i privuar. Nëse Allahu Gjellë wa Ala e privon një njëri prej begative dhe mirësive të kësaj nate të madhe. Nga se begatit dhe mirësit të kësaj nate janë aqë të vlevshme sa vetëm Allahu Gjellë wa Ala i din vlerat të kësaj nate. Ju e dini, Allahu të baraka wa ta'ala një surë në Kur'anin famlart e ka emërtu dhe e ka titulu me emrin e kësaj nate. Pavarësisht çdo kush prej juve ku e ka falë namazin e teravis, jam i sigurt që keni pas rast me dëgju për vlerat dhe rëndësinë e kësaj nate, dhe këto fjalë që po i tham une, edhe nëse janë përsëritje, janë të rëndësishme për ne që të vetëdijsohemi për rëndësinë dhe vlerat e kësaj nate. Dhe thot të ndëruar vëzër, Allahu të baraka wa ta'ala një surët Kur'anit e ka emërtu me emrin e kësaj nate, surja Qadr, që në gjuhën tonë dhe në thot nata e kadrit, nata e konsideratave të jashtë zakonshme, nata e vlerave të mëdha, natë me peshë dhe rëndësi të veçantë, natë që peshon të Allahu shumë. Dhe një prej arsyve që Allahu e ka bërë këtë natë kaqtë madhe dhe kaq tjesh zakonshme me përplot vlera, është pikrisht fillimi i surës që Allahu konfirmon se Allahu në natën e kadrit e ka zbrit Kur'anin famlart. Inna anzalnahu fi lejletil kadri, ne kemi zbritur Kur'anin në natën e kadrit. Pastaj Allahu të baraka wa ta'ala na jep një informat shumë të vogël për vlerën e kësaj nate, duke na sjell një shembull shumë simbolik. Lejletul Qadri khairun min alf shahrin. Nata e Kadrit ka vlerë më shumë se 1000 muaj. Dietarët thonë ky numri 1000 muaj që Allahu e ka përmend këtu, kjo nuk nënkupton për kufizimin. Dëgjoni me vëmendje se ka edhe hoxhallar që gabohen edhe e japin spjegimin gabimisht. Këtë numër 1000 muaj që Allahu e ka përmend për vlerën e madhe të kadrit, kjo nuk e nënkupton, kjo nuk do të thonë që nata e kadrit ka vlerë më shumë se 1000 muaj. Kjo vetëm, ky shifër dhe ky numër është vetëm një tregus, është vetëm një indikacion. A ulemaja thojnë el adedu la tufidu të tahdid, numri që është përmenë 1000 muaj, kjo nuk nënkupton për kufizimin. Dënë thotë, nëse dikush e kupton se kjo natë ka vlerën sa 1000 muaj, kjo është kuptim i gabushëm. Jo, kjo natë ka vlerën vetëm Allahu e din sa ka vlerën. A një mishi, kjo një mish është sikur se ka ardhë për shembul, a edini Allahu thotë vepra e mirë shpërblehet me sa? Me 10. Starti fillon me 10. Pastaj 10 që mundet mu bo 100, 100 që mundet mu bo 700, pastaj Allah thot e dhaafë mu dhaafë, 700 që dhe që shumë fishohet. Dhe në thot, kur Allah o të regon se vepra e mirë shpërblehet me 10, Allah o të regon që starti fillon me 10. Edhe këtu Allah o gjellë o ala të regon se kjo natë e madhe
e ka përmend një mishin, një mimuj si start. A vlera e saj sa është, vetëm Allahu e din. Përmendoni vëllezër çfarë mobilizimin këtë natë ndodh tani në botën e qiellit. A dini çfarë mobilizimi ndodh prej meleqve? Thot pejgamberi alayhissalam në hadith sahih. Nuk kanë ftyrën e tokës vend hapsir sa një plom. Nuk mundesh me gjetë vend një plom, vetëm se toka është e stërmbushur me meleq mobilizim i jashtë zakonshëm. Sikur se mobilizimi jonë, alhamdulillah, është e pa zakont në këto orë, njerëzit me ndajet edhe me orë në gjami, është e pa zakont. Edhe nështëta familjarët e ju, i dikuj për ju, i thonë, qaj një ka boni bre? Qaj një ka boni bre? Ha? Do më thonë, pse, gjahile e një njëranta. Kanë munges të vetë dijes. Nëse krejt krijesat e qelit janë mobilizu, dhe krejt po zbresin tok, dhe me lesht kur zbresin tok, zbresin me i bo Allahut ibadet. Me lesht nuk kanë nevoj për mirësit e kësaj nate, se Allahu i ka kriju me lesht të pa gabushëm dhe ata nuk i nështron logaris. Për me lesht nuk ka gjennet dhe gjennem. Me lesht jonë rob të Allahut të dëgjushëm që nuk i bojnë shkeli Allahut. Mirë po, nga frikë respekti, ashtu qëfarë janë të kriju me lesht, ata me mobilizimin maksimal e vërshojnë dhe e stërmbushin tokën. Po njerëzit, po njerëzit, qëfar mobilizimi duhet me pasna? Si është mobilizu ju, e dini? Pejgamberi alesam, kur ka arë dhe të shi i fundit, e ka shtrëngu ripin e ti, kjo të regon mobilizim. E ka palu dyshekin e ti, s'ka mu me fletë në dyshek, se njeri u kur fletë në dyshek, gjumin në dyshek në nënkupton komoditet, me fletë, me rahatla, koha, me pushu. E kur nuk fletë në dyshek, ti merë prej gjumit vetëm sa ki nevoj. Se kur flenë në dyshek bot, a, të kap gjumi. Ama kur flenë në tokë, edhe s'ki dyshek, ti flenë edhe merë prej gjumit vetë sa ki nevoj, vetë sa me mujt, me bo sabër muqu, me mujt me i bo sabër ditës tjetër edhe punve. Spana Allah, s'du tas me flejt, adin që farnatë o kjo. Kene, o ejka dhe ehlehu, i ka qu pe i gjumit gratë dhe thmit, kejtë si galon me flejt. S'ka me flejt. Shme flejt. Kjo është nata me madhe. Mobilizon krejt banort e qelit, zvesin tok. Selamun hia hëtte më të lajil fëgjër. Karakterizot kjo natë me qëtësi, me siguri, me selam. Deri në kohën e sabajt. Në kohën e sabajt përfundan. Më të regoj një hoqë i cili kishte kontaktu me një hoqë tonin që gjendet për momentin në Mekë numre. Kish pas rastin me bisedu me disa hoqëllar edhe djetar në Arabi Saudite. Shumë hoqëllar në Arabi Saudite sonte që e kanë falë natën e kadrit teravim, i kanë arrit me i pa dhe me i ledzu disa shenja që shpresa është që kjo natë sonte është insha Allah. Se pejgamberi alayhissalam i ka përmend disa shenja, thot prej shenjave të natës kadrit është se nata është e qetë, as nuk është nxehtë shumë, as nuk është ftoftë. Domthoni i ka përmend pejgamberi alayhissalam disa simptome, disa shenja që mundemi ne me identifiku. Allahu e din dhe vërtetën ne nuk mundemi me garantu apo me thon sonte edhe nuk është. Mirë po, alametet, indikacionet të gjitha tregojnë se sonte është kjo natë insha Allah. Dhe Allahu na nderoft me mirësit dhe begatit e kësaj nate. O të nderuar vëzër, një prej, me këto për e përfundoj se erë koha e namazit, një prej hoxalarve shumë të majë, prej ulemave që ka qeni dështu, i dëshmum, e ka dëshmu vetën dhe historia, e ka pranu si njëri të madhë, dhe si njëri të përkushtum, e ka bu një dua të madhe, unë për e përfundoj me këtë dua. Gjithmonë në takimet e ti formale dhe jo formale, në mezhliset e ti, e ka pas zakon e ka bu një dua. Afuke, afuke, ja, afuvu. Faljen tënde e dëshiraj dhe e shpresaj o falës. Faljen tënde e shpresaj dhe e dëshiraj në jetën time. Faljen tënde e shpresaj dhe e dëshiraj në vdekjen time. Faljen tënde e shpresaj dhe e dëshiraj kur do t'jem në varë vetëm. Faljen tënde e shpresoj dhe dëshiroj në momentin kur do të ngritem nga vari im. Faljen tënde e shpresoj dhe dëshiroj në momentin kur do të
vendosen veprat e mija dhe do të peshohen në peshore. Do të dalin veprat tona në peshore para Allahu Dhul Gjelal, të mirat edhe të këshijat. Faljen tënde e shpresoj, o Zotim, në ato momente kur do të jem përmbi urën e siratit dhe do të kaloj urën e siratit. Faljen tënde e shpresoj dhe e dëshiroj, o Zotim, kur do të dalin të gjithë njerëzit dhe krijesat, të parë dhe të mbrëmë para Allahut dhe i nënshtrohen llogarisë. Kur ka vdekë ky hoxha, një prej nxancave të tij, edhe ai ka qenë hoxh i madh, pak ditë mas i ka vdekë e ka pa ëndër hoxhën e tij. Njeriu kur e humb një njeri dashur në jetën e kësaj bote, mërzitet. Dhe kur është i lidhur me dikon, atëherë sigurisht se Allahu Dhul Gjelal për mja zbut dhimbjen dhe për me e fresku dhe mja bo më të letë ndarjen, ndonjëherë Allahu ja mundson me e pan ëndër. Edhe ti, edhe pse të ka vdek një i dashur, jitë kërë shenë ondër, knaqesh. Dhe do këtë ondra zgatë pak sekonda, dhe ti qmavësh dhe do kësh, sikur këndajt me orë tana, me dashnin tëndë. Pra po, pra to, kuj Allahu ja mundësën me e pa pejgamberin ondër, Allahu Dhul Gjelal dënë mje e pa ti një mysh dhe së është në rrugë drejtë. Allahu na mundësof me e pa pejgamberin alislam në ëndër, se ai i cili e sheh pejgamberin alislam në ëndër e ka pa realisht pejgamberin, se shejtani nuk ka mundësi mu personifiku në pamjen e Resulit alislam. Dhe kur Allahu robit ja mundëson me e pa ëndër Resulullahin alislam, Allahu donë mja e pa atina një sinjal, donë mja e pa Allahu atina një përkrahje që o robi im ti e në rrugë të mirë, vetëm vazhdo kështu deri në vdekje. Kur ka pa ky nxënës i hoxhën e vet ëndër, i ka thonë nëndër, i ka thonë, o hoxha jem, deke, cila pun të ndihmoj të Allahu Dhul Gjelal, që ka të ka bo hajrë, ke po pun të mira në dunja, je fale, ke nxinua. Thot, a din cila pun më ka ndihmu të Allahu Dhul Gjelal, duaja ime që e kam bo, panda, në gjitha takimet e mija, sështë më rëndësi, formale apo formale, afuke, afuke, faljen tënde, faljen tënde, e shpresaj dhe e dëshiraj, o falës. Wallahi, nëse e dojmë Allahun Dhul Gjelal, nëse besojmë bindshëm në faljen e Allahut Dhul Gjelal, nëse e donë Allahun Dhul Gjelal për ime, e donë Allahun Dhul Gjelal, nëse i tutësh Allahut Dhul Gjelal, nëse në zemrën tonë dhe madhnia Allahut kanë zonë vend, nëse trupit rënqethet dhe drivet për Allahun Dhul Gjelal, wallahi, Allahut donë. Dhe gjajni këtë burë nesër në ditën e kiametit, vjen një burë del para Allahu Dhul Gjelal në ditën e kiametit. Allahu i thot me laqeve, meri një robin tem qeni në gjehenem. Allahu na rujtë të vlazën. Gjdo njoni prej neve mundet me pas këtë status. Allahu na rujtë prej zjarët gjehenimit. Meri një robin tem qeni në gjehenem. E marin robin, niset robin me kry ullum të shku në gjehenem. Masi i ka bo dëhapa e këthen kokën. Këthejt ka Allahu Dhul Gjelal. I thotë Allahu të baraka wa ta'ala, o robjem, ndel, tregom pëse e këtheve kukën. Allahu e din, a nuk e din Allahu? Allahu e din, po tash këtu don me dal një mësimi madhë për ne. Allahu e din pëse robje ka këthi kukën. Vlazen, është, unë po kam dëshirë ju me mundu me imaginu, mundohëm me një imaginatën tonë dhe me e përjetu për amdo kur kime dalë për Allahot dhe me thonë Rabbul Alemini, me i thonë me leqve mere që e një robin gjëhnem. Ej, me i folë Allahot Dhul Gjelal, me i dalë Rabbul Aleminit. Kjo është diçka që ne e kemi të vështirë me e përjetu. Tha ja Rabbi, adin pse e ktheva kryt, ti e din, mu nuk më ka marrë mendja që kime më qunë gjëhnem, se unë e kom pas gjithmonë mendim të mirë për ty, o Zotë jem. Allahu Dhul Gjelal tha merë një robin që e një gjennet. Ja Allah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Unë ja Rabbi kom mendu mirë për ty, unë nuk kom mendu që kime më qunë gjëhnem, për shkak se ka mendu mirë për Allahun Dhul Gjelal. Mendimi i mirë për Allahun nën kupton me edasht Allahun, nën kupton mi u tut Allahut, nën kupton mi u dridh Allahut, nën kupton që zemra jote kur përmendet emri Allah
zemra jote dridhet me njerë. Ndron, me njerë të ndrojt qehrja. Kër ne kemi me mbrik si raporte me Allahun ton, atëra Allahu Dhul Gjelal, si rezultat i mendimit ton të mirë, para Allahun të barë këva tala, Allahu ka me në ndëru, me në gzu, me mirësit e ti, me gjennetet e ti. Allahu në mëndsof gjennetin dhe prindrëve tanë. Nuk për zgjatim se ne do t'i marim edhe 15 minuta për afërsisht masit falet namazi i vitrit, kush dënë mendajt, kush dënë mendajt, është i lirë me shku, do t'i përkthejmë disa lutje prej lutjeve që na i bën hafizi në duanë e kunutit, me qëllim që t'i kuptojmë në gjuhën tonë dhe t'a kena të lutje efektin endë më të madhë, inshallah në këtë natë të madhe. Allahu na pranoft dhe na mundsoft të mirat dhe bereqetet e kësaj nate. Allahu ju shpërblet.